kemi besim ne që ky Altin Dumani, kreu i ri SPAK-ut do bëj atë që dhe ai ishte edhe një kritik në një farë mënyre gjatë fjalës së tij për vetë SPAK-un se si ka funksionuar dhe si është drejtuar në këto 3 vite? Unë para sa e njoh, është i vetmi prokuror, do thoya në nivel rubrike që unë lexoj me qef, edhe pse mbrojtja është në kundërshtim me interesat atë që mbrojon. Klientit, në rastin konkret, përket, nëse po. Anës profesionale nuk e luan top. Unë jam i sigurt që thash, muzika ka ndryshuar. Sigurisht SPAK-u funksionon midis një prokurorie të zakonshme dhe një prokurorie speciale, pra nuk është 100% drejtuesi i një prokurorie të zakonshme, i cili praktikisht është thjesht menaxhues, ka kompetenca të shtuara që lidhen me disa procese të cilat janë pjesë e rëndësishme e hetimit dhe padyshim ka një frym të ndryshme drejtuesi i prokurorisë së posaçme nga drejtuesi klasik i prokurorisë të rrethëve. Sigurisht që vet Altini nuk mund bëjë dhe asnjë nga të tjerë nuk mund bëjë atë që duhet bëjë secili prokuror në detyrën e tij. Por duke e marrë në kompleks dhe duke parë ecurinë e gjithë punës së kësaj prokurorie, nga tranzicioni i krimeve të rënda në SPAK-un e vitit parë, në SPAK-un e vitit dytë dhe SPAK-un e vitit tretë, jam i sigurt që zgjedhja e tij shënon një periudhë të re e cila do ketë një qasje të re. Kjo nuk është e shkëputur nga realiteti për tek sa i prokurorie që është qoftë edhe tre urdhat ekzekutive të presidentit të Shtetit të Amerikës, që kohet drejt për drejt në raport me marrëdhënien që ne kemi mbi 42 vendeve, qoftë në kuadër të NATO-s, qoftë edhe në gjitha iniciativat e tjera ku ne jemi pjesëmarrës apo kërkojmë, edhe pse ne jemi sot edhe anëtar të Këshillit të Sigurimit, fal kësaj pikërisht fal mbështetjes së Shtetit të Amerikës, sepse nuk do ishim atje. Sigurisht që tek e fundit edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe çdo partneri jon ka interes që në krye të kësaj strukture të ketë njerëz të cilët janë të besuar, sepse tek e fundit shumica e hetimeve, jeni mund ta konfirmoj, mund të them 70% e hetimeve të paktën për krimin organizuar janë gjithmonë hetime që janë dhuruar të gatshme nga agjencitë duke filluar nga DEA, e cila së fundmi ka hapë dhe zyrat në Shqipëri, dhe nga gjithë agjencitë e tjera. Pra në këtë kuptim një rrezik i madh që ka qenë për agjencitë e huaja, ka qenë pikërisht mundësia e rrezikut të dekonspirimit, qoftë edhe të agjentëve të tyre. Po e tha Manjani që parë, ishte edhe Gledis Nano, po ku është sot? Është çështje tjetër. Është çështje tjetër sepse Gledis Nano kishte pozicion që varet nga ekzekutivi, qoftë edhe shërbim informativ. Pra, varet nga ekzekutivi. Në mënyrë më indirekte varet. Për ta përmbyllur me një fjalë direkte, jo vetëm një fjalë, pra ideja është që SPAK padyshim që ka bërë diçka, por s'ka bërë sa duam ne. Dhe jam e sigurt, që këtu edhe në vim të shohim gjëra që ndoshta asnjë s'i ka mundur. Që ta përfundoj dhe jeni logjikën që nisem më përpara dhe unë nuk të lash, ëh, që këtu do dridhen, kanë filluar të dridhen që tani zyrtar të lartë. Por para se të shkojmë te ky moment, ju doja të pyesja se kjo është ajo që ne dëgjuam, ëh, prezantimi i Dumanit.